Ishtë, kë ka treguar me 51% që ka bërë. Zhgënjim, pra. O, mene që po, zhgënjim i madhë, po. Me loj skandale shta që po dalë në ranë. Dhe më thanë, është një përmbysja, në pali, kushtim, një gjitha ka uzat, se ka mund si njeri mos me mujtë me realizu një përqindje, por kë ka rënu krejt ka uzat. Po, këtë regon që s'ka, për mu s'ka qenë me thonë asë njëherë sinqerë. Edhe nuk seriozisht. E keni pas pak ne ka uza, part, edhe partner ne ka, politik. Ne ka po, te, po po që ki ka pas, nuk i ka pas në... Të drejta. Nuk i ka, jo, jo, si, nuk ka kon, i sinqert në to ka uza. Po te që s'ka qenë i sinqert në gjitha... A ja vendos një vit kuqe, zotit Kurti, apo jo? Se po, po shumë që e keni një zhgënim shumë të jo. Jo, unë mendoj që, nëse, po nëse vitoj zotit Kurti, vitoj zotit Kurti, na jemi në opozit. Po mund bëni bashk, eventualisht në do një variant. Apo e përjashtoni atë mundësi? Unë mendoj që Kosovës i duhet fitore opozitës. Më këthi normalitetin politik. Shumë më nësi më këthi normalitet. Kjo, me kryeministë kë? Se aty në opozitë ka shumë tentativa. Për se që aty në kush i ka votat ma shumë, në këtë s'ka... Su që në qofë se zëti Kurti i fitore votat ma shumë, nuk shuhet mja marë pushtetin. Kryja e punë. Normaliteti kthehet, besoj unë, partia parë me dytën, një normalitet normal në Kosovë 30 me 35, 5% partia parë me dytën, kjo normaliteti politik i sistemi politik të Kosovës. Na duhet të kthejmë një normalitet politik. Një, dhe dytë, atë gjithë duhet përpiqem me rujtë demokracinë funksionale të këtij vendi. Një, e tretë, që shumë rëndësi potenciali opozitar. Kosova ka thesari matë ma duhet me rujtë gjithmonë potencialin opozitar. Qërë që shpët shkatrojët për të më falë, dhe shpak mësëm gëtë. Më shumë gëtë zgate. E kam për detyrë që ju gusë. E, po zgote, në zgate. Se kam për... Potenciali opozitar, që pëndodhë Serbi? Që pëndodhë Shqipni? Ska potenciali opozitar, njëtë në rrugën të shku Macedonia. Rujtja potenciali të opozitar dhe demokracia në funksion janë të arritën matë maja të këti vendi që do të nejme rujtë. E me fuqizu. Sepse mund me të kalun e një autokraci, e në të kapje shtetit, sukur që i pamë të SMS-at e fundit, dërmarit publikit komandohen nga zyret e partisë. Ata që thënin, mi qkap, gjak derdhe në për dërmarit publike. I pa të SMS-at. Ata që thënin, nuk do të më bo pazarë në natën e për zyre. Zëti Pacoli në tha, deklarat ati, tha, ndu me i të gjysë natës këmë bo pazarë për votat, në prezencën e kryeministit dhe presidentës. Ata zëti Pacoli, në dëmejt e gjysë natës, në zyre, edhe e përshkuti që shkarë për Istanbulit, e ka zhe edhe sa ka shpenzuar e vlardin, dhe e morën dëmejt e gjysë, në prezencën e kryeministit dhe të presidentës, kam ly vot, dëmejt e gjysë natës, e tash. Pa i kënë parim, që është marë, zoti Limaj, që ta jënë shteta. Hisë është marë, unë vishë jam të thosë standart i tyre, s'pa thamë është marë. Po ti i arë me dë kauza tjera. Dhe ta është du të me gjiku me qëtë për qëto kauza, Halil. Që këta jëmë të tha? Qartë, Dimaj. Dhe jona ta uheqë kekon nga zyret e partisë. Cëla është detyra saj, funksioni? A o këshiltare e ministrës energetikës jo? A o rëzëves ministrë jo? A o drejtëresh jo? Qka o funksion publik? Aja, përveç që dërmarja kek është dërmarje e pavarë publike, ju shkoni nga zyret e partijës, e drejtojni punësimin, shqitjen, blerën, bile dhe me të anallë rrimën të në studio kushtrimit. E deri te punësimet. E kemi agregatin, pyetja tjetër...